Në një konferencë të njoftuar për ekonomin, kryeministri Edi Rama nuk harroi të ironizonte protestën e opozitës të mbajtur ditën e shtunë. Sipas kreut të qeverisë, ajo ishte një protest militantësh për pushtet dhe jo e qytetarëve, duke mos harruar të etiketojë edhe dy drejtuesit e partive opozitare. Një nongrat dhe një spiun që mbledhin në militantët e tyre mund ta bëjnë sa herë duan. Kjo nuk ka lidhje me popullin, as nuk di sa ishin, as nuk i kam parë, as nuk m'interesojnë fare. Mund ta bëjnë çdo ditë po duan. Është një çorb që e kemi parë prej 30 vjetësh, që e gatuan i njëjti kuzhinier. Non grata. Rama tha se financimi rus i Partisë Demokratike është fakt, ndërsa shtoi se nuk është e vetmja parti që është mbështetur me para nga Rusia, duke nënkuptuar LSI-n, sot Partia e Lirisë. S'mund të derdhin kot gjysë milioni dollar për të financuar një parti politike. Apo jo. Pse duhet t'ja jepni në Partisë Demokratike ato para, pse mos i jepni një parti e tjetër? Megjithse nuk është e vetmja parti, në fakt. Partia Demokratike që ka lidhje ruse. Fjalët e mia gjithmonë dalin, siç keni pasur rastin ta vini re, sepse unë nuk hedh fall. Unë kur flas, ti shumë mirë se çfarë them. Për të faktuar lidhjet e PD-s me Rusin, Rama bëri të ditur se Berisha gjatë kohës që ishte kryeministër ka pritur përfaqësues të presidentit rus Vladimir Putin. Sipas tij, rëndësia e këtij takimi u zbulua pas një muaji. Është pritur këtu një rus real, me emër, me mbiemër, me titull, është bërë dhe një deklarat nga këtu, ku takimi është vlerësuar posaçërisht i rëndësishëm. Dhe një muaj më mbrapa, i është ngulur thika, mu në palc të kurrizit, ushtrisë shërimtare të Kosovës dhe Shqipërisë nga Partia Demokratike. I cilësoi të pa baza akuzat e opozitës për projektin e portit të Durrësit. Akuzat me serb e me nuk e di çfarë tjetër, janë prodhime të një tërbimi të madh, një tërbim non gratash dhe spionësh për investimin më të madh të huaj në rajon. Për një investim që duhet të jetë dhe do të jetë krenari kombëtare. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.